Pari, unë flas nga pikpamjet ku jetoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne jemi veprimtar për çështje kombëtare. Në Amerikë na thonë edhe lobista, na e thojmë drejtën ashtu që e shohim, edhe ne veprojmë, ne nuk balansojmë, nuk kemi diplomat. Prandaj, ato çka i them është, dineni që një person që është pjesë e atij sistemi, po që e thot vërtetën, s'kemi interesa partijake asgjë, edhe se ne nçmojmë askënd. Kështu është puna. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po t'ja filloj me një optimizëm i herë. Unë mendoj se prej momentit që u bombardu Serbia nga Amerika, ne edhe ashtu kemi qenë në kuadër të interesave amerikane, po unë mendoj se Kosova ka hy, edhe populli shqiptar në përgjithësi, ka hy në interesat strategjike të shtetit amerikan. Tash, kjo fillon prej Wilsonit interesi për shqiptarët e gjitha, por këtu, megjithatë se Kosova është një produkt i Shteteve të Bashkuara, ka investuar Amerika atje. Edhe tash, kuptohemi si politikat ditore shkojnë me variantat ndryshme. Ne veprojmë nëpërmjet kongresit, ku është senati, kongresi, kongresmen senator, në shtëpinë e bardhë, sepse shtëpia e bardhë, do me thonë, ose Trumpi tash, ose kushdo që ka qenë administrata, ata i këshyrin politikën edhe ditore, edhe të përkohshme, edhe i përshtatën rrethonave, nga njëherë nuk na kanë pëlqyer gjithmonë veprimet e tyre, sepse ata i kanë interesat e veta, na duhet kuptojmë. Me Amerikën duhet me punu. Prandaj, mas pari edhe që ta duhet me thonë që është shumë e rëndësishme që gjithë kur po e bëni ju në një lajm, kur do që ndodh diçka e paraqetet sikur me pa marru bota. U prishëm me Amerikën, u bë kiameti. Me Amerikën mundesh mu prishëm, u i di si mas nevoje. Do me thonë nuk vendoset një çështje, ose një vendim, ose një deklaratë, një politikani edhe marroj bota tash u prishëm me Amerikën. Ose e kundërta, ka thonë Amerika të çështu edhe na pështum tash. Jo, dëgjoni. Amerika është proces. Në metodë duhet me punu non-stop. I ka interesat e veta, unë mendoj se Kosova është, si thash, interes strategjik Amerikan, mirë po ne duhet me punu, që mi informu si duhet, po duhet me punu vetë. Ne duhet me ndërtu shtetin bashkë. Amerika s'ka ko, po sheni sa problemet i ka. Nuk ka ko mendojnë shumë njerëz që Amerika duhet me na tërgu shka me bo. Nështë do gjanat vaja, normalisht me na orientu, por ne duhet punojnë vetë. Amerika i don ata që punojnë, i don ata që dinë shka po dojnë, edhe janë veprojnë vetë, po normalisht kërkojnë edhe ndihmë edhe për kraje, se pa për krajen, sidomos shtetet e vogla, sikur që është Kosova, Shqipëria, ne kemi nevojë për krajet një shteti shumë sikur, sepse armikun e kemi, është i haptë, armikun e kemi, nuk është puna veç me Serbinë, këtu armik e ki Rusinë, e ki një botë tonë, pastaj edhe shtetet tjera që kanë interesat ju lidhen më shumë me Serbinë. Unë nuk frigohem se me Amerikën kemi me kalu mirë, Amerika ka me qenë nanën tonë, mirë, po ne duhet punojmë mirë edhe të majmë një nivel me ta diplomat, normalisht në mënyrë diplomatike, na si lobista veprojnë me përmjet kongresit, na kem pas shumë politikanë amerikanë që edhe në kohën e Rugov se tu që kësë krejt, neve na thëshën mos luftoni, zyrtarisht, por më pavi na thëshën dëgjoni, do që pavarësi luftoni, apo kuptanë? Do më thonë, nuk është çdo gjë që a thot Amerika publikisht, si që ajo është çka po kërkohet prej neve. Prandaj, ishte koha rezistencës pasësore, Rugova e mriti, afirmoj çështjen, e drejtoi Kosovën ka perëndimi, mirë po u desht lufta UÇK-s, lufta lavdishme, një luftë jashtëzakonshme, kur ti armet duhet me t'i sjell, që Ukraina merr armë prej krejt botës edhe ka vështirë, ne armet me krahi kanë bajt luftarët tonë. Prandaj ka qenë një luftë jashtëzakonshme, Amerika na ka përkrah fatbarësisht, edhe unë mendoj se ka na përkrah edhe si popull, edhe si komb Amerika, e din që kombi shqiptar është një ndër kombet ma pro-amerikane, ma pro-demokrate, jemi një komb që nuk ja bojmë të keqen askujt, gjithmonë jemi konë silmum, mirë po duhet me rezistue, Amerika është me neve, faleminderit. Gjithashtu është një çështje tjetër, është tribunali në Hagë, si e shihni çfarë verdikti pritni me 16 shtator, me qenë se është verdikti final për katërshin e UÇK. Dëgja, unë se kum përcjell çdo gjë, mirë po tribunali i Hagës mas pari është definitivisht i padrejt, sot është kur vetë fakti që është bërë një tribunal për vetëm një pjesë, vetëm për UÇK-n,
ose vetëm për Kosovën. Pa shti kriminalat e Serbisë, e tha edhe Steven Paul aty. I kime 100.000 Serbë, se nuk i ka bo vraset veç Miloševiqi. Vraset i ka bo. Ata silën në për Beograd, e ti po krijon tribunal vetëm për djemë të UÇK-s. Do më thonë, është i pa drejtë si tillë. Tendencat e kujdo që edhe nëse dënohen, mu dënu si UÇK edhe si luftë për çlirimtar, unë mendoj që nuk do të kanë sukses, për arsye se lufta për liri është më e madhe se sa krimet potenciale të individëve. Na nuk i dim. Për neve luftarët e lirisë kanë luftuar për liri. Na, nëse ka fakte ajo diçka tjetër, por nuk mundet më gjyku UÇK dhe rezistenca kombëtare e gjithë popullore, fshekullore e kombit ton për shkak se dënohet dikush. Unë mendoj ashtu. Unë ju dëshiroj aty në që të lirohen, që ka fakte, që s'kan fakte kundër tyre personale. Mirë po, unë mendoj se edhe ashtë që mund, se Serbia po mundohet me paraqit, nëse gjykohen këta, do të gjykohet krejt lufta UÇK-s. Lufta UÇK-s është një histori botnore, kombëtare, si luftë e drejtë edhe s'ka më mujt më ndryshu as me një verdikt që është i pa drejtë. E kom pa që prokurorët janë mundu mi lidh me UÇK-n ma shumë se të kriju, si me thonë një organizat terroriste, ashtu po, nuk ka me pas sukses. Shpesh edhe një çështje përfundimisht janë varrezat masive që janë zbuluar sfumi tash në Zubin Potok. Sa mendoni që ndërkombëtarët po bëjnë presion nga Serbia që me tregu edhe për lokacione të tjera, pse dyshohet që ka me pas edhe varreza të tjera masive. Pra, mbetje mortore të shqiptarëve të vrarë gjatë luftës së fundit. Po kjo është padrejtësia e politikanëve, cilët nuk i shishojnë gjanat tamam ashtu që janë, por i shqyqojnë edhe interesat strategjike, politikat caktume, ka njëherë bile i shkelin edhe parimet e veta themelore që i kanë ata, për drejtësi, që kriminalet gjykohen, e gjitha këto i shkelin edhe vetë përkohësisht, deri sa kanë ndonjë interes caktum. Prandaj unë mendoj se komuniteti ndërkombëtar nuk o ka bën mjaft, nuk o ka bën presion Serbin, Serbia është kamerët më të mirë, sepse po ja thonë çka ka thonë Joe Biden, që ka qenë edhe president, por në kohën kur ka qenë kryetari i Senatit, i Komitetit për marrëdhënie me botën e jashtme. Kur o bombardu Serbia, Joe Biden personalisht ka kërku, ka thonë jo, ne me bombardu, po mi largu forcat serbe për Kosovës, po mi shliru Kosovën, por duhet popullin serb, duhet me denacifiku, do me thonë me dekriminalizu, s'po di shpreje më të mirë që është me përdor, sepse qeveria atyne ka ndiku që edhe sot ndikon kisha, qeveria, akademia shkencëve punojnë non-stop, edhe ata ju tregojnë serbe se ata janë viktima. A kemi kur bish dash me serbë shtyr, thotë na keni vrarë, edhe tash na i kemi dikush i ka vrarë 2 serbë, ata i kanë vrarë 10.000, e tash duhen mi krahasu, mi balancu, sepse çajo është politika atyne. Prandaj na me të them sigurt, kështu duhet me qenë më të mobilizuar, edhe mos më figuru për faktorit ndërkombëtar me fakte, me argumente, sidomos me Amerikën, po ju them sinqerisht se këta disa që mendojnë se me Amerikën duhet veç me ndëgju. Jo, në Amerikën nëse fol me argumente për besë, nëse ulesh sy në sy, ja, qëtë argumentet amerikanët ndryshojnë mendimin, ndryshojnë pikpamjen, do me thonë orientohen ka e drejta ka. Nëse ka kundrejtësi në botë ka në Amerikë, edhe kombi ynë rreshtimin me shtetin Amerikan, me kombin Amerikan është shpëtimi jonë, është ekzistenca jonë, se e dini vetë që edhe ai Çubriloviçi në një prej thanjeve ka pas që ekzistenca e kombit serb varet prej mos ekzistencës së kombit shqiptar. Ata edhe me shkrim. Na kur s'kem bëu me shkrim kundrejt tyne. E unë po them, ekzistenca e kombit shqiptar varet nga ekzistenca e kombit amerikan.